Gjithë gjëra interesante kishin ndodhur në këtë datë ndër vite, ndërkohë të shohim pak sa interesante është trafiku tani në kryeqytet. Dielli shkëlqen, duket sikur është ditë e bukur e qetë, mirë, por do ta shohim nëpërmjet hartës. Dhe lëvizjet e para kanë nisur, mund të themi në kryeqytet, pavarësisht se nuk ka rreshë shiu dhe ne shohim që si gjithmonë janë disa segmente klasike të unazës vogël përgjithsisht, të cilat kanë trafik mëngjeseve. Për shembull rruga Ferit Xhaiko ka trafik mëngjesin e sotëm në kryqëzimin e saj me rrugën Siri Kodra. Këtu ndoshta do të keni pak vonesa. Ka trafik në fundin e rrugës së barikadave, në fillimin e bulevardit 3. Pra, ndërsa dilni nga unaza e vogël veriore e kryeqytetit. Po edhe ashtu, ndërsa kaloni nga Hari Fulci edhe po shkoni drejt rreth rrotullimit Zogut Zi, pak vështirësi dhe pritje mund të keni tek semafori përpara kthesës Don Boskos. Tek rruga e Durrësit duket gjithashtu sikur ka nisur qarkullimi tani, shoh ngjyrën e kuqe që është prezente këtu, edhe pse është një rrugë e cila nuk para ka asnjëherë shqetësime, janë dy korsi të cilat të nxjerrin më njëherë tek sheshi Skënderbej, edhe sido që të jetë puna, prap besoj që do të zhvendoset shpejt edhe trafiku atje. Shoh pak qarkullim të makinave këtu tek rruga Fortuzi. Edhe këtu ka pak trafik tani për momentin, diçka që nuk para e kemi hasur mëngjeseve. Dhe duke qëndruar në këtë xhiron ton në unazën e vogël të kryeqytetit, shohim që 21 dhjetori tani kryqëzimi është totalisht i aksesueshëm, i kalueshëm, rruga e Kavajës nuk ka pothuajse asnjë makinë të. Dhe Vasil Shanto gjithashtu duket okay. Ka lëvizje në zonën e bllokut, jemi tek rruga në Abdyl Frashëri, por edhe pak më poshtë paralelisht me stadiumin Selman Stërmasi tek Suleiman Delvina. Gjeni pak trafik edhe atje. Qojmë edhe disa segmente të tjera tek rruga Elbasanit, grumbullimi vogël i makinave këtu tek ish parku i shtat xhuxheve, do të sjellë shumë pak vonesa, ndërsa në zonën e Brylit ka nisur lëvizje tani edhe në kryqëzimin e Hoxha Tasim. Mbase këtu tek Hoxha Tasim do të jetë pak më e vështirë për të kaluar edhe për të qëndruar planeve tuaja me përpikmëri në oraret që keni vendosur, shoh ngjyrë të kuqe, pra trafik makinave edhe në drejtimin për sipër nga spitali, edhe në kthesën, pra nëse vini nga Bryli për nga pazari i ri. Besoj që do të ketë trafik edhe tek rruga e Dibrës, po, nuk zhgënjen rruga e Dibrës, këtu tek kryqëzimi i saj me rrugën e barikadave, ka pak qarkullim të makinave atje, si çdo mëngjes, është një rrugë klasike me trafik. Kombinati duket okay, pak më i lirë mëngjesin e sotëm, gjithë ata që po vinë drejt pallatit me Shigjeta, apo në rreth rrotullimit të unazës madhe, do të kalojnë vetëm pak trafik në fillimin e rrugës Konferenca e Pezës dhe më pas do të mund të zbresin kollaj dhe të dalin në ndoshta në autostradën Tiranë-Elbasan apo tek zona e Astirit Teodor Keko për të shkuar nga rruga tjetër nga autostrada Tiranë-Durrës. Dhe kthesa e Kamzës që mbetet me shumë trafik si gjithmonë nga ura e Institutit deri në kthesën e cila të sjell pastaj tek në rruga 29 Nëntori, është kjo dytësoria këtu, por edhe autostrada Tiranë-Durrës. Këto janë situatat me trafik. Kjo është harta e kryeqytetit për mëngjesin e sotëm, ora 7:22 minuta. Okej.